Unë edhe sot po ju thom ndroni fjalëkalimet apo passwordet patjetër, se janë të prekur pro nga njerëz nga haker. E lënë këtu hin disa komentojnë ja 8 miliardë e ko kjo ja pse po bë panik. Çku është kjo panik? Për të mirë tonën e kam. Mos të interesoft ty që jeni pro një numër shumë i vogël që jeni këtu veç mu dok që komentu diçka, mu mu nuk e sheh, po më nxen ngosht. Mu më thoni ko 8 miliard bota, a se di unë, a? Ku, ku që më ke mësu hallall të koft. E do më honën tash vish ka një password e pas kanë 7-8 miliard. Po sa passwordat i kam veç unë, për shembull, sa i ki veç ti, ku janë veç rrjetet sociale i ki 10. Ku janë banka, sa aplikacioni shtesë, do më krejt janë me password, çka do që të bësh me i me ble diçka online, e ki një password tonë. Pra që i ki të lidht, është Apple, i ki pro iCloud-in, i ki 100 sene, mos u mundo më nxonë mua se di ma mirë se ti që janë 8 miliard banorë ndoshta në gjithë botën. Po merre lajmin, të pëlqeft, shpërndoje, dërgoja dikuj, e bë një të mirë. E mos u mundo me ra n'sy kishe, po mundosh më nxonë më ngosh se s'u më nxen. A be kupton, po ndoshta e di që disa janë që ju kum prek me të vërtet në xhepa në atë aspektin që s'ju kum lënë me bo dallavere, se i një pas halit keq, me shfrytzu çdo hapësirë. Veç t'ja ta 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 shfrytëzoj dikujt na t'ja vjedhë ai por t'ja marr pro në mënyrë tinzore, në mënyrë mashtruse. E ju. Do më thonë, për ata jam i keq, pes pare si dho. Kush do që i mashtron dikush a diçka paraqit në tonë, ju e dini që unë e bëj publike me njëherë. Unë ju përshëndes të gjithëve me respekt. Muhamet Bajram Mehmeti, kaloni sa më mirë.